Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cilat janë disa prej detyrave me të cilat i ka ngarkuar Allahu engjëjt e tij. Ka prej tyre që janë të ngarkuar me zbritjen e shpallës nga Allahu subhanahu wa taala tek të dërguarit e Allahut. E engjëlli i cili është i ngarkuar me një detyrë të tillë është Xhibrili alayhis salam. Pastaj ka prej tyre që janë të ngarkuar me zbritjen e shiut, ai është Mikaili alayhis salam. Ka prej tyre që janë të ngarkuar me fryrjen e sur, ai është Israfili alayhis salam. Ka prej tyre që janë të ngarkuar me marrjen e shpirtrave të njerëzve, krijesave, ai është Melekul Maut, pra meleku i vdekjes dhe ndihmësit e tij. Ka prej tyre që janë të ngarkuar me shënimin e veprave të njerëzve dhe ruajtjen e tyre. Ata janë kiramen katibin, siç e quajnë Allahu, shkruajtësit e ndershëm. Ka prej tyre që janë të ngarkuar me ruajtjen e robërve të Allahu subhanahu wa taala, pra i ruajnë ata nga para dhe nga pas, si dhe detyra tjera të shumta me të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka ngarkuar engjëjt e tij.